Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Gënjeshtra e shpesht. Profeti Alayhiselam ka thënë: me të vërtet gënjimi i shpije në mëkat, ndërsa mëkati i shpije në xhenem. Njëriu gënjen derisa ta mos shënohet tek Allahu si gënjeshtar. Transmeton Buhariu dhe Muslimi. Allahu i madhëruar thot: dhe mallkimin nga ana e Allahut ta hedhim kundër gënjeshtarëve. Kur'an. Shpifja për besimtarët e ndershëm. Allahu i madhëruar thot: vërtet ata që akuzojnë gratë e ndershme, besimtare të pafajshme, janë të mallkuar në këtë botë dhe në botën tjetër, dhe ata i pret një dënim shumë i madh. Kur'an. Shpifja është kur dikush deklaron për një grua ose vajzë të ndershme se ka bërë imoralitet, ndërsa Allahu këtë e di më së miri. Dhuna. Në dhunë llogaritet, të përvetësuarit e dhunshëm të pasurisë së njerëzve, dhuna ndaj njerëzve me goditje, fyerje, armiqësi ndaj tyre, si dhe lartësimin e vetes mbi të pafuqishmit, dhe të gjitha gjërat e tjera përmes të cilave u shkaktohet dëm njerëzve. Allahu i madhëruar thot: ndërsa tiranët do ta kuptojnë në çfarë vuajtje do të hyjnë. Kur'an. Profeti Alayhiselam ka thënë: ruajuni nga dhuna, nga se dhuna është errësirë e ditës së gjykimit. Transmeton Muslimi Neweviu. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.